Përshëndetje të nderuar miq. Dua t'ju tregoj një segment nga jeta ime. Para dy viteve erdhën me kërku me qira katin e djalit të ndjerit, nalt, njësa qira gjitë e burë. Mirë po atyre i pëlqeu kjo kat i shtëpis, por këtë kat të shtëpis e kisha bërë çdo detaj si pas dëshirës tim. Bashorti im tha, erdhën qira gjitë, por nuk po i pëlqen kati lartë, po e dojnë këtë kati poshtë. Po thash, na ku kemi me shku? Po shkojmë me qira. U bën dy vite me qira, dhe tash, që dy vite po tentojmë me shitë shtëpin, po kurse si s'po i del kismeti. Ajo, po i del kismeti me nda 24 ore, po jo, valla me na shkel në çmim, se s'kemi me të pa bukë. As për smuje, alhamdulillah, nuk peshes. Po që prapi këbalja erdi të shtëpia vet, pra, dhe do t'a vazhdoj jetën, sepse ka kalu pak mërzia. Sepse më vran e këm pa në ndër djalin tim në qëtë dhe. Vran televizorit. Ta mam, hajde vre mam, në shpi, po që vendosa me arë në shtëpin tim e prapë. Jetu e lumëpër, nëse i del kismeti, prapë se kam problem, a dim se. Sepse jeta është si kur hija, sa më shumë që e ndjekish, ajo hik prej tiri. E sa më shumë që hik prej saj, të mirat i jetës të vinë pas tiri. Zdi, unë kështu mendoj, do shtem gabim.